Në ditët e fundit të fushatës, palët vijojnë sulmet politike duke u rikthyer tek akuzat e vjetra. Rama tha se të djathtë duhet braktisin në ngratën, pasi si pas ti në këtë mënyrë do të mund të japin lirin Partisë Demokratike të vërtet të rilind, ndërsa Berisha i ka kujtuar Ramës se do të përfundoj në bankën e të akuzuarve si Meg Gonigal. Nga në tjetër ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, ka reaguar pas raportimeve për shitblerje votash, teksa na ndajnë vetëm pak ditë nga zgjedhjet vendore. Për këto dhe çështje të tjera, diskutojmë nëpërmjet Skype-it me analistin Genc Burimi. Zoti Burimi, mirë se erdhët, faleminderit që pranuat ftesën. Ju dhe, mirë se gjeta. Në ditët e fundit të fushatës, palët politike i janë rikthyer akuzave të vjetra, teksa hedhin dhe presin me njëri tjetrin. Rama i kujtoi Berishës në ngratën dhe deklaroi se ndërkombëtarët do të numrojnë votat që shqiptarët do t'i japin atij, ndërsa Berisha tha për Ramën që do të përfundoi në bankën e të akuzuarve. Për çfarë ju shërben këto akuza në këtë fushatë? Në radhë parë duhet të vërejmë bashkërisht që nuk është në ditët e fundit. Kjo është një strategji elektorale e Ramës që prej fillimit të fushatës dhe më para. Po ta vini re, gjithë strategjia e Ramës që para fushatës është ndërtuar në retorikën që nuk mund të flitet me Sali Berishën, nuk dua ta njoh, nuk dua ta marr fare parasysh, nga që ishte ngrata. Shumë më parë, biles dhe kur ju kujtohet, kur pastaj para disa muajsh kur Berisha propozoi dhe një rezolutë për Kosovën, Rama tha nuk studioj asgjë që vjen nga ai, biles e thonte si i vdekur. Kështu do të kuptuara kjo fushat. Pra Rama, i cili në 2019 hyri në pushat pa opozit, dhe kësa here, këtë qëllim ka të hyri në pushat pa opozit. Po në fakt, mënyr, këto janë zgjedhje vendore dhe në fokus do duhet jenë kandidatët për bashkit dhe ku e kanë lidhjen kandidatët me non gratën? I jam shumë dakord, e shpyte që mund i bëjt Ramës. Dhe kjo është paradoksi ti, sepse pikërisht Rama, duke mos dashur të ballafaqohet politikisht me kandidatët, sepse në të rast, kandidatat që të këtë përbalë kanë e përsin e një jo bilanci, sepse opozita nuk që e parënishme asë në përbashkira dhe asë në përkshila bashkja për 4 vjetë. Pra i gjithë bilanci bie mbi ekipet e Ramës. Dhe në këtë rast, një ballafaqim i drejtë për drejtë do të ishe shumë i rrezikshëm. Pra Rama që bën, Rama shkon dhe e mohon debatin, duke thënë që i jep një arsyetim që nuk mund debatojnë me kandidatët e non gratës. Dhe këtu është paradoksale. E para paradoksale sepse pikërisht nëse merrte ai Shkodrës, ai është takuar me ambasadorin amerikan. Amerikanët nuk kanë bërë non grata kandidatët. Por ama shkon edhe më lart akoma sepse kjo edhe njëri i shoben kauzë di politike e cila kërkon të evitoj ballafaqimin. Është fare e qartë, pasi do t'i shëbej apo jo, do të animoj apo jo, është edhe gjë, po këtë sot çart Rama nuk e shpikun të fushat. Këtë teren ai po e përgatit prekohisht, tani për dëgjuesit. Është apo nuk është kjo demokratike apo është politike? Jo, nuk është demokratike. Sepse unë i marrin shumë nga Franca. Siç mund të jetë non grata për amerikanët në Liberisha, në Francë për një pjesë të madhe sipas zgjedhjeve të popullit francez dhe sipas gjuhës politike, po ashtu Le Pen është një nëmbrata. Fjallor fashist, ka marrë financime nga Putin e tjera. Por, pra i ko, sa Le Pen është e zgjedhur, a dhe të respektuar. Dhe Emmanuel Macron nuk i bëri dot bisht debatit elektoral me madhën me zonjën Le Pen, me arsyen tha, jo është fashiste, po du të bafaqosh. Tu ka bëhet Rama, tu ta këtë shqiptarët që përsa ko Berisha është i zgjedhur, në kuvendin e Shqipërisë është deputet. Ai e ka marrë atë, si thuash, legitimitetin të tij, as nga Rama dhe as nga amerikanët, e ka marrë nga populli shqiptar. Dakor. Pra, duke respektuar Berishën, duke respektuar kandidatët e Berishës, Rama respekton popullin shqiptar. Dakor, në të njëjtin nivel në fakt akuzash është edhe nga krau tjetër, pasi edhe Berisha e akuzon Ramën se do të përfundojë në bankën e të akuzuarve, çka bën që të shmanget vëmendja nga thelbi këtyre zgjedhjeve që në fakt janë administrative dhe të mos flasim për programe apo ide, por thjesht të mbetemi në kuadrin e sulmeve politike.
Të dy palët duket se kanë zgjedhur të njëjtën gjuhë ose kanë bërë një pakt të nënkuptuar për të vijuar në këtë rrugë. Nuk e bëse një pakt nënkuptuar sepse dhe një herë Berisha ka si thuash interes që të shkojnë debat sepse pikërisht do të shpalos Ramës përballë bilancën e katër viteve, vetëm shumë bashkira ka mangësira, tu Franca ka mangësira. Kështu që nuk bëse se është nënkuptuar, por Berisha nuk habitet sepse Berisha jo tani, por që ka qenë në pushtet, ka qenë i njohur për një gjuhë verbale që mua s'pëlqente sepse pikërisht Berisha bënte drejtësi para drejtësisë. Ai t'akuzonte pa prova. Dhe kjo mund t'i përqeshë sepse pikërisht Berisha vetë nuk pranon t'akuzohet pa prova nga Antoni Blinken nga Departamenti i Shtetit dhe shkoi hapi, kërkoi hapi Paris, se nuk paksuhet hapësh gjyq në Paris kundra amerikanëve dhe nga ana tjetër po ashtu ai po ashtu akuzon pa prova. Po në këtë mënyrë, do të them që kush e dha shembullin? Unë nuk pres nga opozita jap shembullin, unë pres nga ai që sot që deton vendin, nga Rama. E qartë. Është ai që si thosh sot nuk edhe një herë respekton debatin demokratik dhe nuk respekton kodin penal të Shqipërisë. Kodi penal të Shqipërisë nuk parashikon që një person non grata është një person që është me kolera, që është një person që do ta evitojmë. Nuk ekziston kjo. E kuptoj. Nga ana tjetër, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dha një mesazh dje pas raportimeve për shitblerjen e votave, duke kërkuar të merren masa nga subjektet politike për këtë fenomen. Si e lexuat ju këtë qëndrim? A është vërtet një problem në Shqipëri fenomeni i shitblerjes së votës? Po ka qenë gjithmonë problem në 2016. Për këtë fushatë. Gjithmonë kish problem është ngritur sepse edhe një herë, si thua, është një në Francë, po ja kështu se njoft mirë, në Francë, njësh vitit 90, bile spati brapa për të gjykuar dhe Shiraku u dënua, ka që këta bashkia, në Francë të jep bashkia e Parisit, jep të për shumbullë tendera për ndërtim shkollash, dhe ja këthen të monedën në brapsh, ajo në marrë një me tenderi, duke futur në pun fiktive, militant të partis që jep të tenderi. Një të gjithdo, dhe në Shqipërit, Rama jep tendra ose Rama lejon për shkak të Rama lejon. Policia Ramës, drejtësia Ramës lejon që në portin ndryshe të hyjnë ato anije që po çmendemi me ngarkesa me drogë, banane që vijnë nga Katori nga Kolumbia që është bërë Shqipëria një port hyrje për drogën. Atëherë, duke policia po duash ti kapësh i kap ta amerikanët sot po një minutë po duan ta mbyllin policën me GIs, me marinësa, syna sa dhe një kutishkap se po duan. Por kjo para që hyn ilegale në Shqipëri që Rama mbyllsi, kjo para mbrapa pastaj shkon edhe shpërndahet në mënyrë ilegale për bler vota. Kështu që janë mekanizma që dihen to dhe që janë zhvilluar dhe që janë denoncuar. Tani pse reagon tani ambasadori amerikan? Se di fare mirë ajo që opozita pas zgjedhjeve do ankohet për nëse humb zgjedhjet do ankohet për manipulim votash. Dhe opozita ka filluar duke dia pa dim duke dhënë edhe imazhe ku ishin filmuar kandidat të mazhërancës, të cilit po bënin dhe alëgjërishe për blerje votash. U pa dhe dia të filmimet tipë pak pirate, takim me Zim Bashës dhe Talan Vallës. Dhe gjitha këto krijojnë një imazh jo të kërcëm as për Ramën dhe Qeverinë, por as për amerikanët. Prandaj edhe dhe ambasadori hapi atë çadër për të mbrojtur. Këto shikoni, s'duhet bërë këto gjëra. Këtë e përbon, zonjë, këtë e përbon. Po ashtu dhe KQZ-ja hapi çadrën dhe ai dhe takoi tani spakun, këto gjëra s'duhen bërë. Këtë e përbon. Këtë e përbon. Po nëse duhet të shaguar prekosh një minutë, prekosh, duhet të forcuar, ashpërsuar legjislacionin shqiptar, që krimi elektoral të dyfishohet, trefishohet, dënimi për krim elektoral, dhe po ashtu të dhieshin bonuse për ata persona që denoncojnë blerje votash. E kam thënë shpesh në emisione. Me që i blerje votash shkon 50.000 lek, të propozit ligji 200.000 lek për ata që denoncon, me finime. Po jo tani, jemi dy para zgjedhjeve, tani zgjohet amerikane, ambasadorja, tani zgjohet KQZ-ja. Nëse dhe më në nëse kur. Po kjo vjen nga që dhe një kësa radhe, opozita është shumë e implikuar në zgjedhje se që 2018. Po mbre, prova, fakte, dhe imaginuni prapë ajo këmë brapë me referen që po të njën pas zgjedhje opozita dhe dhe prapë në i bëllë zgjedhje. E qartë, letë qëndrëm dhe për pak qaste tek fenomeni shitblerjes, nëse është prezent në Shqipëri, si arrijet ky fenomen? Merret pikërisht në përmjet premtimeve, pra blihet vota në përmjet premtimeve, apo blihet drejt për drejt, si ai rasti që u raportua edhe dje në media? Që e quani premtime? Premtime në kuptoj për shëmbull kërkon votën në shkëmbim të një vëndi pune, apo të përfitimi një të mire tjetër, e kë shumë e radhë. A, të asë që premtim elektoral, premtim publik. Po, të dy raset janë gjera shumë të rënda. Po ma shëmbullin,
e asaj viktime, aty biznesmeni në Shkodër, nëse ndodhi që në Lezhë, po që nuk u vran në Shqipëri, po u vran nga gatkuaj, apo jo, e harova emrin. Astrid mësojmë nga ketimi se ai kishte marr tendera nga politika për pastrime dhe kishte punësuar 2000-3000 veta dhe kishin paq votat të sigurta për partin që i kishe dhënë ato tender. Kjo është një formë, të thuash. Ja si shpjegoj, ai vetë i thotë punojësit e tij, shikoni do votoni për këtë. Dhe në këtë mënyrë edhe ndikon. Kjo është ideja dhe kjo kërkoi që legjislacioni të shpërsohet, shkoni bugim të fort bile zëdhin në sekuestrim të minash personale. Sepse në Shqipëri është marrë lehtë krimi këto, është marrë shumë lehtë, është marrë votash diçka e lehtë, thjesht se i ke marrë seriozisht në Shqipëri. Edhe prandaj them që kjo ambasadore kujtohet shumë vonë. Këqizeja kujtohet shumë vonë. Do ishin treguar dhënë më të parë. Dhe i premtimi që thoni juve, dhe Beria, ashiqja e votës, së dy janë tepër të rënda. Premtimi është ajo që thash si në Francë, që edhe një herë jepesh tenderi, merrte ndërmarrja tenderi dhe pastaj ç'bënte, merrte punësonte militant të partisë Shirakut në poste fiktive, dhe ata militantë në vend punonin për ndërmarrjen, një post normal, punonin për partinë, po duke punësuar nga ndërmarrja. Ka shumë Shqipëria si ka shpikur. Këto gjëra ekzistojnë kudo, dhe një herë, dhe një herë. Mos kujtoni se Rama është monster, Berisha është monster, këto ekzistojnë kudo. Dallimi ku është? Dallimi është se në perëndim. Ne kemi votuar shumë ato gjëra, e pa që çdo parti që të njëjë një bë, atëherë vendosëm që ja lëmë të dorë, të gjithë në dorë drejtësisë. Është drejtësia që nuk lejon më, dhe prandaj nuk kontestohen zgjedhjet. Po Shqipëria jemi ende sot në këtë situatë, sepse drejtësia sot nuk funksionon. Ajo që bëri përshtypje mua nuk është kjo që tha ambasadorja. Është ajo që tha, dje po ashtu, afati më duket, në tek vizindja gjykatës lartë. Kur tha edhe një herë që në Shqipëri qëndron rreziku i influencimit të drejtësisë nga politika. Si kështu, 6-7 mbas reformës drejtësisë, vazhdon akoma ky rrezik? Pra drejtësia, fare në hetë drejtësisë në Shqipëri, nuk e hetë politikanëve. Dekord. Zoti Burimi, le të qëndrojmë për pak çaste tek premtime, që hera herës ja kanë hapur edhe debate për lishmërinë e tyre. A besoni se tregojnë vërtet një vullnet të mirë apo janë thjesht elektorale? Sa të realizueshme i shihni ato? Se besoj që elektorale, premtimet, nuk e di, unë jam prind, po çdo prind unë prit të fëmijëve të mi jetë më të mirë. Është normale dhe gjithë premtimet jetë më të mirë. Do nuk besoj se ai që bën një premtim nuk ka dëshirë ta bëjë. Nuk e besoj kur Mitterrandi dhe Helmut Kohli premtuan euron, nuk besoj se ishte një premtim shumë, ndonë se vërtet euro do dëshironte jetën e njerëzve, ndonse ka njerëz që janë paktaqin me euro. Jo, nuk e besoj. Po pastaj ke si thua ke ideali politik, po ke pastaj edhe realitetin ekonomik. Pikërisht për këtë, Berisha tha se Rama në fakt i ka mashtruar qytetarët, nëse ndalemi pikërisht tek premtimi për rritjen e pagave. Atu nuk jemi më në fushat elektorale, tu jemi diçka që lidhet me gjendën kombëtare, apo jo, nuk lidhemi më me një fushatë, tu dalim nga tema e fushatës zgjedhjeve vendore. Po, megjithatë u bën në prag të zgjedhjeve vendore këto premtime. Ja, dakor, po them për si thua atë përgjigjen e Berishës që thotë, propozon sot mbuhet në parlament në kuvend që të bëhet tani. Po, kjo është një pyetje që bëhet. Po kjo është diçka që është e njohur në perëndim bëhet dhe njerëz drejtësia që vendos këtë QZ-ja që është po kudo gjithmonë politikani para zgjedhjeve fillon dhe i mëshon jo vetëm premtime për realizimet. Dallimi i Ramës rast kjo nuk habit ka bërë gjithmonë këtë bën Erdogani, këtë bën nuk është duhet imituar, ëh. Po do të thonë edhe një herë, kjo është gjëja më e pak që mundos Shqipëri dhe kur Shqipëri ti po të gjesh votën, dhe po e blen votën dhe s'ndodh asgjë, që të bësh premtim ai nuk e pyet fare për të gjë. Aty tani dhe Berisha ka të qartë që kjo do bëhet. Por ama Berisha tani po i shton një tjetër, si thua, pikë pyetje kësaj gjëje. Që ku është puna? Puna është që njerëzit mos të votojnë në 14 maj, sipas Berishës, për Bashkitë Ramës me premtimin e Ertis Rogave, sepse sipas Berishës ky premtim nuk do mbahet. Unë bëhet se do mbahet, nuk shoh Ramën aq të çmendur sa që mbaron zgjedhjet dhe nuk e realizon këtë që bëri mbasi jo totalisht, por në farë mase. Pse? Sepse pas dy vitesh të vinë zgjedhjet e mëdha, legislative dhe njerëzit nuk e kanë memorien e shkurtër. Po që jam dakord me juve, nuk është është e qartë një veprim elektoralist. Është e qartë. Po kush duhet të bën? Dakord. Dhe më shajet për 2013 mbajmë mend para zgjedhjeve, shkoj dhe inauguroj tunelin e Elbasanit. Të gjitha bëjmë.
Një tjetër problem është përdorimi i aseteve publike për fushatën zgjedhore që u konstatua edhe në këtë fushat, pasi Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve ka gjobitur në disa raste. Çfarë mund ta zgjidhë këtë problem, pasi gjobat në këtë rast nuk rëndojnë shumë, ndërsa problemi mbetet po aty? Zgjidhja vjen edhe një herë nga ashpërsimi i legjislacionit aktual. Që do të thotë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, do të thotë edhe Kasi, po shikoni Kasi që është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, me një mendim, ta kuptoj shqiptar, ky vendim, shumë, KQZ-ja konstaton që partia në fuqi ka përdorur mjetet publike për këtë fushatë. Shumë bukur, KQZ-ja propozon gjobë, siç e propozoi. Për la fare, gjoba është qesharake. Minimaliste, po. Qesharake, më shumë qesharake. Duhet të shpesuar. Dhe së dyti, partia që dënohet të rast partia në fuqi, thotë, nuk jam dakord dhe ja e pligi të drejtë, shkojnë në ankimon gjykatë. Gjykatë shqiptare kuptojnë që gjykata që quhet KAS është një gjykatë e përbërë nga gjykatës jo profesionist, por nga gjykatës antar partish ose militant partish ose të traktuar nga partit. Domethënë nuk ka në Shqipëri sot një sistem xhbindës si në Evropë, si në Perëndim, ku kryen një krim elektoral, kujdese do të bien gjisa dhe paguash shtrenjt. Prandaj duhet të riformatuar komplet sistemin, prandaj ambasadoria më përqesh mua, sepse ambasadoria ka menduar për reformë drejtësie, drejtësie, por nuk ka menduar për reformë drejtësie në zgjedhje. Pra që kosa ky sistem nuk i përfiton partisë në fuqi, ajo nuk ankohet. Ditën kur të jetë në fuqi Berisha ose opozita, dhe shikoni ju e si do ankohet PS-ja. Por ne si gazetarë do ja kujtojmë, kush është juve që përfituat në sistemin? Sepse isha i vetë ai ran që ankohesh në 2009-ën, që i votë votat. Asaj kohë si mbrojt, mbasi nuk e mbani mend, pra asaj kohë Rama kërkoi në 2009-ën të rinumëroheshin votat. Berisha tha nuk i rinumëroi. Pse tha? Sepse ligji më jep të drejtë, tha që pas një kohësh, një javë, dy javë, nëse një muaj, do digjen votat. Dhe shkon në diet. Rama bëri namin, pushoi bulevardin. Ashtu ishte ligji. Dakor. Rama sot, do thotë që ligji më jep të drejtë që Kasi, pra gjykata që gjykon për sanksionet elektorale e dominon partia që është fuqi. Asis më nuk ka muaj. Ti ai mund bëj diçka. Dakor. Zoti Burimi, dje gjykata e apelit zbardhi vendimin për vulën e Partisë Demokratike duke argumentuar se gjykata e shkallës së parë është treguar e njëanshme. Përse u desh kaq kohë për ta zbardhur së pari këtë vendim dhe përse tani? Sepse nuk ka asnjë vlerë. Vendimin e dinim, ai që më shokoi mua ishte përse kjo gjykatë e trajtoi çështjen më shumë se një vit më vonë, në datën 3 mars, pra pak ditë përpara tak ditë përpara dorëzimit të listave të kandidatëve presidentit bashkiake. Ky ishte skandali. Po tani aty që ka shkuar gjykata dihesh. Dihesh që procesi do të ribohet edhe një herë nga baza e parë gjithë kohë që do ribohet pra procesi shkallë parë. Vula e rikthehet grupi që ishte asaj kohë në fuqi pra grupit të Bashës Alibeit. Nuk ka asgjë tjetër, nuk mund të asnjë konkluzion, konkluzion edhe një herë, që mund të është edhe një herë, kjo është dëshmi i drejtësisë të kapur, e cila nuk e vuri në zjarr për një fenomen kaq themeltar që janë zgjedhjet, dhe nuk e trajtoi divorcin në PD, që është një divorc ndos kudo në Evropë, ka shumë parti që ndahen. Po nuk lihet shumë bërë shumë se një vit ky divorc. Pa hajnë për flokush e të zjenë të vime me shkallë, si me sjetë që të hysh në ato skenë që pa më janarë në kaluar. Si e like ti drejtësi këtë gjë? Pra dhe një herë, të më qënë ke mendimi, kështë drejtësi e kapu. E kapu sepse Amerikanë thamë, se të dhjetë drejtësia, në shërbim të një sa liberishe që ne kemi në gata. Amerikanët nuk janë neutral, në njërë, sepse nuk është drejtësia amerikane që vepron në Shqipëri. Vepron ekzekutivi amerikan i Bidenit. Ai nuk ai është ekzekutivi, nuk është neutral, dhe vetë Bideni mund gjykohet nesër. Po ashtu dhe Rama vetëm ka interes sepse Rama edhe një herë kërkon të hyjë në zgjedhje pa opozitë siç e bën 2019, pra janë mbledhur të gjitha sot kushtet që opozita të humbas. Pse jo? Por ama mos habiten perëndimorët që do të gjithmonë në Shqipëri kontestim zgjedhjesh. Edhe pikërisht për këtë do ta bëja edhe pyetjen e fundit për ta përmbyllur bisedën së bashku. Çfarë shmele të parashikohet pas 14 majit? Rezultati apo kontestimi i tij? A kontestim? Do të thotë sepse si do të jetë opozita dhe humbas ose zgjedhjet. Si do të jetë? Marrë në shkallë kombëtare, opozita do konsiderohet si fituar nëse merr Tiranën, edhe mund ta marr Tiranën, por edhe po e mori Tiranën, opozita do i kontestoj zgjedhjet në rrethet e tjera. Pasi do të ketë zgjedhje do kontestohen. Pse? Sepse edhe një herë opozita si duhet një, si thua, një narrativ
për të reguar që 2025 dhe të një të gjë. Dekord, zoti Burimi, ju falenderoj që ndatë me ne këtë analizë. Pashtu.